Menim të uajnë, lutëm. Me të ndrejtën e shpirtit, nëse, nëse, na duhet me thonë vërtetën, e vërteta është kjo. Në pamjen e jashme, ka pasi farë pregatitjet. Por ama, unë du vlerësimin e mrendshëm. Cile vlerësimi e mrendshëm? Kjo datë ka që mrekullushme, ku heroi ynë kombëtar Gjesh Kastrioti Skënderbeu, i lidhi shqiptarët, i bashkoi shqiptarët, u bë vezir i legjës, alo sot nuk është fezë zyrtare. Mos det ditë, kena fezë zyrtare festën e ballakumëve, festën e verës, a shumë çesharake. Pra, nuk ka punë vetëm për fasadë, me prodhet kuaj, me prodhet vesh me 10 vjet me veshje kombëtare, shumë mirë, pa shumë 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 e vogël. Dhe u patëm diçka. Unë me bëri një përshtypje shumë negative, shumë negative. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, i cili sot natje, sot mëngjes, kishte takim me gjithë kryetarët e komunave Arbëreshë. Shumë bukur. Po a di çfarë gafe të bani? Se vetë për smet herë ju thotë kryetarëve të komunave Arbëreshë, thotë o miq, o miq, o miq. Nuk ja nxori herë dora, goja, zemra, shpirti, me thonë o vllazen që bashkona mas 580 vitesh. Jo. Edhe në fund kur e mylli me atë shprehjen shumë ignorante, presidenti i pari i shtetit Gjoja Am, se për mund që edhe jo amë bëshë Kosova, nuk i nana, se në veç me ngurë thikën për shpinjës tonë komitarizmit. Edhe se ta, e nërojnë tha, i ardhjen tuj, se ju na keni pritë shumë mirë në Itali. Me thome se këta ishë në delegacion italian. Pra në këtë kontekst, unë shop, që nuk ka zume fra italisht, bon sens, nuk ka një shmëni, kjo datë, du t'i që data më mrekullushme, ku pa dalim krahine, feje, ideje, nishi, përveza, gjithë du të përshkojnë tu, nuk ka lejë shumë për së ti, është besa lidhën. Nike, shtu deshat ndalim profesor.